Kryeministri Edi Rama ka vendosur të shkarkojë drejtorin e policisë së shtetit Ilir Proda dhe drejtorin e policisë së Tiranës Elton Alushi pas ngjarjeve të dhunshme gjatë protestës së Partisë Demokratike. Vendimi vjen si pasojë e mosmarrjes së masave për të garantuar rendin publik dhe për të mbrojtur jetët e qytetarëve dhe artistëve që ndodheshin brenda vilës së ish kryetarit të shtetit Enver Hoxha, ku u hodhën molotov. Protesta e organizuar nga Partia Demokratike dje në Tiranë përfundoi me përplasje të dhunshme, duke rrezikuar seriozisht jetën e artistëve dhe punonjësve brenda vilës historike të Enver Hoxhës, e cila sot funksionon si qendër kulturore. Në një moment, militantët hodhën molotov dhe fishek zjarre drejt ndërtesës, duke shkaktuar panik mes të pranishmëve dhe duke dëmtuar disa zona përreth. Si pasojë e këtyre ngjarjeve, kryeministri Edi Rama vendosi shkarkimin e 2 drejtuesve më të lartë policisë së shtetit: Ilir Proda në kryet policisë qendrore dhe Elton Alushi në kryet policisë së Tiranës. Arsyeja e dhënë nga qeveria është mosgarantimi i rendit publik dhe vënia në rrezik e jetëve të qytetarëve dhe të personave që ndodheshin në vendin e ngjarjes. Pas shkarkimit, drejtimin e policisë së shtetit e mori komandanti Sokol Bishga, ndërsa ende nuk është bërë e ditur se kush do të marrë detyrën e drejtorit të policisë së Tiranës. Ngjarja e djeshme thekson problematikat e vazhdueshme në menaxhimin e protestave të dhunshme dhe pasojat që sjell mungesa e koordinimit në strukturat e larta të policisë. Kujtojmë se protestat e Partisë Demokratike nuk janë të panjohura për incidente të dhunshme, më herët janë regjistruar përleshje të militantëve me efektivët e policisë, sulme me gur dhe molotov ndaj godinave të institucioneve, ndërsa gjykatat shpesh i kanë liruar pjesëmarrësit pas arrestimeve. Vendimi i fundit i kryeministrit duket se synon të vendosë përgjegjësi të menjëhershme dhe të rrisë masat e sigurisë në kryeqytet.